Premtimi dhe më pas refuzimi i kryeministrit shqiptar Edi Rama për shkatrimin e armëve kimike, duket se ka vënë në vështërsi administratën e fuqive të mëdha të angazhuara në këtë operacion që ka një afat të përcaktuar kohor. Të paktën kështu raporton Euronews. Refuzimi i Shqipërisë, thot stacioni televiziv, përbën tashmë një pengesë në përpjekjet ndërkombëtare për të shkatruar këtë arsenal, referuar planit të OPAC brenda 6 mujorit të parë të 2014-s. Artikulli është publikuar mëngjesin e së shtunës në sajtin online të Euronews. Artikulli i cilëson protestuesit si fuqia e madhe që stimuloi jon e qeverisë shqiptare karshi aleatit amerikan. Ndërka që Washington Post e cilësoi befasuese përgjigje negative të Shqipërisë për të marrë pjesë në këtë operacion. Misionin ndërkombëtar, shkruan e përditshmi amerikane, i u dha një goditje e fortë të premten, kur Shqipëria refuzoi të jetë vendi pritës i këtij arsenali. Skeptik rreth situatës, autori i shkrimit në Washington Post pyet: pas refuzimit surprizues nga vendi i vogël dhe i varfër ballkanik, Shqipëria, vallë ku do të çojë organizata për ndalimin e armëve kimike arsenalin sirian që vlerësohet të jetë rreth 1300 ton? Gjithsesi, pak minuta pas përgjigjes së Ramës, organizata për ndalimin e armëve kimike njoftoi se plani për shkatrimin e armëve kimike të Sirisë nuk është varur dhe as nuk varet nga vendimi i Shqipërisë. Pikpyetjet mbeten të shumta rreth vazhdimit të procesit negociator të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si iniciatore dhe Rusia si ndërmjetëse dhe mbikëqyrëse në këtë marrëveshje. Fillimisht, amerikanët negociuan me Turqinë dhe Jordaninë, por këto vende nuk pranuan. Më pas u arrit një marrëveshje me Norvegjinë, e cila e mori në konsiderat kërkesën, por si përfundim edhe ata refuzuan. Amerikanët dhe rusët morën premtimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe ju duk se gjetë një zgjidhje, por pritja rezultoi të ishte humbje kohe për ta. Tani i duhet të rinisi negociatat nga fillimi. Pyetja që mbetet është se kush do të jetë vendi pritës i mirat toneve me armë kimike të Sirisë.